Fal. Çka po don? S'baj. Që, kërko ka profi marë? Avni Pingi, haj? U, para gjella. A, ke hongër, a? Po, me pi dashtë. Ku? La, la, mu, la, mu, shej. La, pra, burë, pra, çfarë jere, pra. I, pra, se datë, pra, shka na boni. Fal, pes, pa, pa, Po, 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 qëna, po, i shpejt ku me kry, se njëre të prit. Ka të pra, po, ja fute guksim aty, mos bëj. Fal, lutna. Haj, sa më këthon? Te stacioni i trenit Ti mu ma dhe besën. A po ma? A është boll? Hajt një tjetër. Cele me në? Po ti, qërë, hajt edhe një. Hajt, oj dashnia jeme, aje. Oj dashnia jeme, aje gjallë. A, je, gjallë. Aje gjallë. Se për ty malli mu më ka marrë. Më ka marrë. Qka që? Qërë ti, Pink, mirë. Une i kum pas thonë njënit, i kum thonë. Besë më falë se sot jam Lloma. pi bajo më. Apo, a? I kum pas thonë njënit me i dojë, se më thash halas kum një këngëtar ma keq, po pas na pas gabu. Ti ku ka dhe ma i keq se ai. Besë jam keq, a bëj? Veç një sekond me të luta se s'po bëj me livrit pa. Uuuu, pa i në halim. Që po të. Inhalim kjo, a, dhe me kis jemi e pizonit, a, për fytit. Lëb, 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 sot s'di qysh ku mujt me nejt dasëm. E ti me qëto shkon në dasëm, Po a? s'ki qare këto, hiq pa e pos për mas aty ti s'mënesh dy strofa mi knu hiq. Po e ku ke marrë, sa ke ble, a? Po e marrë me vetë. Ki me po këto tash, kemi ja po këngëtarëve. Zakonisht na këngëtar për emisionet vitit të ri edhe që ishte na myt fyti, kejt se dimrit. Me mujt me qitë vitin e ri verës kishum shtu. Lëm, kejt. E ti ku ka dhe shërë, ku s'baj pa? Qa është, e den ti me këngëtar. Me inhalim, po si përdor se ka di që ekziston inhalimi. Po jo, tash për vit të ri, po, po, kush për na prit ka, e, kështu a je xheloz me këngëtar, për shembull. A kthir ti Pink, për shembull, i sheh e këngëtar të knu në kun ose tash që përkllojnë nëpër Zvicra, di pa leje që s'lojnë pa vizë punë me punu. A bën ti asi trika mi thirr prej natë atje në ata mi kallzu që se që kjo të knu pa pak si mirë ju bën, po a ki burr në herë këtë sen? Ko provu me bo edhe këtë sen. Kom provu, gjithë shka kom provu, në veç unë me dalë pa. Me i bo dëm këngëtarëve, po. S'ma, unë s'ka, unë se është rivalin e zhduki. E, unë ta kom pa ty i duet që e ki bo me dikon. Po. Edhe e majnë mand, edhe ajo është i famshëm. Unë e majnë mand sa shumë e ki pas shajt ti që ato. Me mu e ki shajt. Po, e vërtet është se veç një tru se n'darsëm t'ranu. Hajde pa bësh. Po. Të, thuj, thuj që tash të vjen, të veç shkoj deri në spital, të e ka tezën keq. Ja, ja, të panqin të rrejë, gjuja një 50 që DJ sa ti kullerit. Gjuja që atë, pa, hin me DJ, thuj që ashtu, hajti se, thërre vllon, O, hajti fundors me thërre vllon edhe undrë të ato të haletin, ai që është, a vëde një regle që vjen edhe për muzika. Thërre ato, thuj Pingi, thuj ka thonë shtene se që të pëdhes tashi. Se pas ka rini shumë. Hajt. E jemi shikues të nderuar. A i jepen ma këtij 3500 euro, 5000, ma më za ma keq. Fal ma si ka më dhënë do muhabete mërë ma. E ma Avni Pingi.